Shtoj këtu se krahas ushtimeve, një barë e rëndë, shumë e rëndë, për qytetar shqiptar sot është nafta. Ajo ka në Shqipëri çmimet ndër më të larta në Europë dhe në botë. Shqipëria, sipas të dhënave të fundit, renditet në 10 vendet me çmimin më të lartë të naftës në botë. Shqipëria ka një çmim pothuajse identik me Zvicrën dhe Finlandën, të cilat janë vende me të ardhura mesatare për frym 8-10 herë më të larta se shqiptarët. Ndërkohë që Shqipëria nxjerr çdo vit të paktën 1 milion ton naftë nga toka nën toka e saj. Janë pra të gjitha këto, ky spekulim i madh, ky qëndrim i papërgjegjshëm i qeverisë, që e vërteta është po rënon buxhetet familjare dhe po përcillet me një indiferencë të madhe të plot nga Edi Rama dhe qeveria e tij, po përcillet me një propagandë mashtruese, duke përligj bordet, nëse janë komuniste po janë të dobishme, pa çka se është faktuar se ato për të njëjtin nivel burse në periudha të ndryshme caktojnë çmime shumë të ndryshme nafte apo produkte tjera. Kjo varfrim, kjo skamje që po mbillet çdo ditë, çmimet në Shqipëri janë shumë më të larta se sa në Ukrainën që është vetë në luftë, është një motiv shumë i fuqishëm për protestën e qytetarëve shqiptarë. Problem tjetër madhor me cilën, për cilën ne thrasim protestën është paketa e re fiskale. Me një paket të re fiskale në kundërshtim flagrant me atë që kishte premtuar Edi Rama, kishte premtuar se ai gjerë në vitin 2029, se imaginon të vetën pushtet gjerë 29, nuk do kishte as një loj takse për biznesin e vogël dhe profesionit e lira. Tani, a i vend këthen një takse shumë të rëndë për 23% dhe kjo do thot falimentimi tyre, kjo do thot largim masiv i profesionit e lira, do më thanë i shtresës së mesme nga Shqipëria dhe faktikisht një shkretëtim i shoqërisë shqiptare, shtresa e mesme, shtresa kudo e stabilitetit të demokracisë dhe ekonomik dhe ekonomisë së një vendi. Ai është gjeneratori, biznesi i vogël është gjeneratori më kryesor i punësimit. Por një kauz tjetër shumë e madhe për të protestuar është dhe qëndrimi i papërgjegjshëm, plotësisht i papërgjegjshëm i Edi Ramës ndaj procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shqiptarët e kanë e duhet ta dinë se njeriu që bllokoi për 3 këshilltarë të Firit statusin e kandidatit në vitin 2013, i cili dhe bllokoi ligjet që kërkoheshin për marrjen e tij dhe që u votuan nga Partia Demokratike para zgjedhjeve, nga 2013 gjerë sot ka zero kontribut në procesin e integrimit. Përkundrazi, 9 vite me radhë, Shqipëria mbetet jashtëdere pa plotësuar kushtet. Po, në fakt, nga Bashkimi Evropian thuhet që kushtet janë plotësuar, zoti Berisha, por tashmë pengesë është fakti që edhe Maqedonia e Veriut po penalizohet nga vetoja bullgare. Duhet t'i lexojmë gjërat siç janë. Po, gjithsesi kjo është një çështje që unë doja ta jo, pak më vonë. Mirë, dakor, po t'i lexojmë siç janë gjërat. Do rikthehemi tek. Po t'i lexojmë siç janë gjërat. E vërteta është cili do që lexon rezolutën e Parlamentit Evropian konstaton se kushtet nuk janë plotësuar, por Shqipëria thot duhet të hapen negociatat tashmë për qëllime gjeopolitike. Dhe jo të gjitha vendet janë dakord me këte. Bulgaria s'ka asnjë problem me Shqipërinë. Përkundër, Bulgaria ka kërkuar që Shqipërisë t'i hapen negociatat. Janë vendet tjera të cilat i bëjnë një favor Shqipërisë, nuk tregojnë shkaqet e vërteta, të numrojnë siç i kanë numëruar, por nxjerrin Bullgarinë. E qartë.